Faleminderit për ardhjen e juaj. Pra duke pas parasysh, o president. E momentit historik që na rëndon neve mbisupe. Pra historia gazetar, na zhvodhi neve që të mbarti mbisupe emin e Shqypnis në piadestalin e futbolit. Bravo! Një pytje, Luta. Ordani. Grije pak zërë, këtë gjërë. Një pytje, për Liridan Tupin. Po. Para dy javës i e ndame të dashrën. Sa do të ndikoj kjo në disponimin tuaj, në performancën tuaj? Sa kemi pas motiv? Po, unë jam, mas pari unë jam profesionist. Profesionist, bravo! Bravo, Lirë! Kjes fa të bëj fare me jetën teme private, fush ashtë fush, edhe nuk biju në ndikime të femrës tem. Linda, më kapi? Në gjithë të kalendar, Lirë të tupi është profesionist? Edhe në fush nuk futet me femra, po ato i të në hotele ose në shpirë. Po jo, po ka pas të tebë është dove... Në futet me top, t'lutem, edhe t'kesh parasysh t'kesh konsiderat për privatësin tonë. Edhe një pytje tjetër. Jo ati. Shumë pytje. Për trajnerin. Mbrojtja ekipit tënë. Po, më mirë. Sa është në formë? Shumë në formë. Duke pasur parasysh se ekipi kundështare ka një super sulmues. Që veç këtë sezoni ka shënuar 23 gola. Po punë e madhe, që ka shënuar 23 gola nuk do të shënon, ha, se edhe ne kemi mbrojtësit tonë që janë të shkëlqyeshëm, mund të shpërhu. Dhe të letë mbrojtja vetë. Ne si mbrojtësa jemi shumë të motivuar dhe vim nga familje shumë të mëdhaja. Ka vërdas me nejka një 400 veta. 480 veta, le. Gjithë ato, njërë, familje e madhe. Vim nga familje që kanë bërë historilare, edhe që kanë bërë geografinë e Shqipërisë, kanë bërë... Po, në fush në dëjabim 100% fuqisë, forcës... Bravo, Shqipëria! Bravo, Shqipëria! Bili, bili, unë do të thoshja që ne do t'jabim 200%, 300%, 400%. 400% dhe mos harojmë që erojnë tanë kumëtarë që ka lënde kockat, ka nejtë picirë me e lavë dhe ajo që të thosha unë është që ne do të nëndeshjën e sotme do nëndeshjën e sotme do japim edhe gjaku në furë se jemi Shqiponja. Nuk kam pyetje, mbaroj, ju falenderoj të dashur gazetarë. Faleminderit, forca, forca. Bravo, sukses e Shqipojë. Na bravo. Faleminderit. Gazetarë të mutit, shkojmë bëjmë pyetje private për femrën tëmë. Qa pjo interesën atë pjene femrën tëmë? Por e përgjënë, që pun ka me familje në ta dhe? Ullale, hajtë atë zjerë me qikë morë, i qikë ajerë pasë më ullale. Pa shumë e më të bëjmë, hajtë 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 Se nga mërë në gjurë? Ska, Po, zë në qyshë, a ki po kam ka në temi që të ranu? Se, o, që kam në? Se.
Me ku ti pungu të rifar idiotke, poshtesina. Si qas në rrë? Faleminderit shumë. Nështë që ke pi energjike pak ma hek stresin. Po i nëllë të po vjen për ati mund gazetari. Kush është ajë? Po vetë mund gazetari për femën të temë lindën. Kur e poshë? Së duku ma kujtu atë farë lavire. E dreshi para në për një Mercedes për të ratën. Po sërë kam të në blirë një benzinë, da, blirë benzinë. Shumë që shpo vishte në shumë me shtë dy durë me klasën këtë. Për një Mercedes, po ku me marë Mercedesin, ku mi marë parë? Po lale, kush do lekë, gje mënyrë me i buhë, lale, ka qi mënyrë asë po lale? Po e gje, qysh mi gjithë, që dy mujtë jetë s'kena marë rogë atë dujtë së bërë? Ky institut ke sponsor asë dushë, ti ke tjetë i vjeru, buhë. Po, mës ma kujtë atë farë shtrige i paramëna dhe burë, paramëna dje me muhe, nesër e nëzumëna nga tipin dhe restorane, e kështë i dorë e tipi, kjo rike, e la i kështë. Të nesër me në? E kurva e në të i tërë. E, shirigoj ki kujdesë. Po qërë, vë? Po shka për një Mercedes, mund po më lëmë. E po lëre këtë mua beda vëllare, di që atër gjyshi im, femra të jasë i autobuzi, i ka një vjen tjetra, mua e qaj kova në fazë. Shriga. Shku prapë ki, vë? Ure, sot është vështirë për lekar, vla, se femra gjithë sa durë, buk, buk. Mi marrin për këta investitor të në të lek. O lale, tjetëri lale, jep 30.000 euro, po fitoj ekipi që do a ime lale. Pura, pa qysh, jepi 30.000 euro për me dare rezultati që shdo në e? Uri ka tjetëri lekët gjepërë, bum, bum. O, me qysh, ku ofu me shku, ja, me plasin, fit ku me shku. Po të për marrës 10 kjo 10 tu, o lale. Me 10.000 euro, e mërë lindën mrashti lale. Kësha pasur edhe të mjerë, isha shku e kësha dhirë një unës diamonti, ja kësha shtinë në gojë, kësha plasë me parë. Po meri jo, meri është jep tjetëri. Dhe të mjerë jepi në kohë. Në shikon që ka mundësira për jo. Kulli marë se? Мене і людям, чи це, Олю, бро, чи це, мор, Олю, де що? Мене, бро. Б'єсен не плач, дойч, до сульмой, аж димиш. Фр. Да крагу, і. Ідіат, бро, ідіат. Пор. Чицька до філинга крагу і маїт. Ну, мені вірю. Чи кумбрюштарить мене, що до краф і мат кра, не, а? А ти не. Por, me zgusha ju lutem, është me rëndësi e dike. Dua precizitet, ushtarak, të pa gjatë, të, pap, edhe pasimi njerë. Pasimi me njerë në këmp, në qëks, ose në kokë të lirëton. Ku është këj? Ku është lirëtoni? Ku është më lirëto tupi? Ku është? Qimon nuk është? Ku është? Që këmë në banjo, nuk ti, që ka ti një? Jo më s'ka asko, kam, jo më s'ku sështë. Nuk është. A? Nuk është. E ju lutem, nuk kam koment për momentin, ndohet që t'zija. Po ku është marrë? E pojtë në rrë! President, njëri do t'u pjusht që shtukë. Se ora është dukur? Oshtë zhdukur, tani ishte, tani nuk është. Po kush e pare funit? Po unë e po ashtë i funit, unë isha me teme mbrojzat në konferencë për shtukë mirë, bon. Po, mas konferencës, u zhduk. Një, ti va shto punë, tonë në të tira tali, gjenë të më ku. Këtere me në të mojë veshë, këtere me. Që ke për të zhukur? Sepse një mirë, lirë dhe në tupi, aj kur nuk ishtë me lonë lojën edhe më zhdukur. Qysh, po ti vetë ma herë ca ju do prej femnes vetë para pak ditë.
Ama, aji ishte i përqendruar te loja, se unë ja bana pyetje në konferencë për shtrim. Pra ti pritni këtë, dura, dura, dura. Hajde që? Hajde. Qa fa me? Aji tha se jam i përqendruar te loja, edhe i shkuan gjatë. Gjatë? Lo, ka kajta. Qena, i sëtë. Hej, moza, mo, keq, aji ka posë, dishka si e ka mungu mrejnë, se mos i ka pojtë, aji dishka ka posë, për që ta u ikë. Nuk ka lidhë dhe pse ka kajta. Si mos pas ka lidhë? Si mos pas ka lidhë, mo? O ti shok, ka qaj buri ujë. Po i ka hik lotjet, o shok. Si s'pas ka lidhë. O zotrim, merr në rastin ulëm tonë se këtu diçka nuk është në rregull. Liriton tupi, sulmuesi më i miri i ligës u shtup 10 minuta para fillimit të lojës, diçka nuk ka bërë. O, ai gara tu shku me u pajtu me femrën e vet. Po ti hova i rrit mëna, shko të posh të emna ti, që të rriti e vato, kara, me, që kryt të teme që, që të rriti? O, jo, sa ishë përsedur të ljojë, nuk është të shkohet. Qa thot, më rrba? Piku në kutet e dashtonë të që. Gjotë me gjotë. Por nuk pjef një isot për futbol para dashtonë të. E i shoku la mision e rezervat për dashtonë të. Merë veshti? E, veshti në shku të nomave. Ja ka njës me kajt për nomën e vetë edhe u shku të nomave. E, ju po ke pëllet së katastrofa, ju po pëllet e gore. E, fjeri minis, përru. Po, mërë veshë, mërë. Mësë u shqetësot fare, e një kjo, pjesë e timit, mësë u shqetësot. Mërë veshë, e, bac. Po, jara, kjo quhet metoda e përjashtimit. Zoti president, është në shdugur Liridon Tupi? O t'ishtë doktore, nga në zinë që përjashtë, gjinë përjashtë. Po vishtë dhe një pytje? Gjinë përjashtë! Mare veshtë, mare! Se e më bytë në buda lejtë! Mare veshtë, mare! O ti, për barra me i rushën, ke zyra ime, po qëtë. Ule, ule, o, ti me lule, o, ule aty! A vashem, ku përshka? Vesh 5 minutat hy mrena, të gjithi Liridon Tupin. Edhe ku të gjithi Liridon Tupin, ka me thonë se policia më ka ndimu, edhe ka me shkru në shkrim, vashet parë nga zetë juve që më kemi ndimu. Qështë të da? Vesh të gjithi Liridon Tupin. Qështë të da? U asë përna hapo Allah, i që shëqë për tyje. Asë shka shkru në mira, ketë po hetë. Hetë, hetë! Unë jëmë gazetor. Hetë! Hetë, hetë, rikë në ujtë qapërë, hetë. Në shduku. Hetë! Gazetor. Gazetar së rrani të kitë. Si ashtë kurë, ha? A i përmëto që do mërë të dhirë mjëmë? I tha më lele, pa nuk e mori vesh hisë se kuj kishim fjallin ne më lele. Mërë ty, mërë vesh mëne. Po pësërën, po të lashtaj? Pa ishi trash fare, zoti presidente. Imagino, a i beson akuma të babagjyshi i viti 3. Kusë unë beso gjusë i kini thënë fare për punën e lekëve, po thjesht e lidhët dhe tani dorit i ndari lekët me dojë tjetë, në bërë vesh mërë. Jo, bëllë. Ti atë një mitë aktyve dhe kolegët tonë, ndenim një 5 minuta mërë. Gjokë, përë. Bojt 2000 lekët të edhe hitë futën me në rritë 2 orë. Gjokë. Jo a shu më, u kriq, jo a shu ato lekë më. Qësht një, a e lot, a e mirë, qësht më të alën? Policie korruptuale. U, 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 hajdi këtu, hajdi këtu, hajdi këtu. Pajsh. Hajde shpi. Pajsh. Qështë të ki? Jo, në të nashkushë. Kush është policie korruptuale? Kush? Kush më, me të dhvyhe? Jo. Po e ti, je kupton që një përnimojmë te? Po, po. E mërë vërë dhëmë? Po, po përëm. E mërë, e. Përëm pra e, po një mojmë të nërë. Kënë? Si kënë? A te pra? Turizmi. Turizmi në pra, turizmi, pëse kërë, këtë kujtë atë? Sa, së më da mu shtërinë e na? E, në këshirë, po. A, dhe. Së rrabi shpërë. Pore, po, imagino a i qanë gjithë po se e kalën e dashu. Po. E, po shumë mirë, po lale na vjekesh me lale ti na flet 30.000 euro, në të milli mua betin se me kënjë ndaj mlekët në është puna jo, në bëja me lale bu. Ja mu qërojnë që këte, mora e është mora, dy njerë! Po pëse, ua, ma e mlekët burë e mos t'janë, në zbëhet shumë. Por e të nëmroj të në vjetë, që se të në në vjetë, a fërë të këmë të pule. Mora e është mora! Ma e mlekët dhe mora! Dy! Katër! Qas!
O lale, și ce ușe tu, ori mele, se ce ești de cap de piață, tot tu i-a sfiat cuplul pe cap tine, mele. Ole, de fapt, cu și de tot de cap. Și-am zis, Ciuna! O, Ciuna! A po mishte pytje? Po, mele. Ju të dytë ishe i bashkë me Liriton Tupi në konferencës për media. Mas konferencës, a ju është Tupi. Që do me thonë me këti, mele? Dua thëmë po është Liriton Tupi. Po pësi duhet të dimë ne ku është Liriton ju? Sepse ju dytë jeni parë për ertë fundit me te. Qa me nuk i mele, mos i kena bërë e gjonë, e? Edhe mund keni bërë nga gjelozia. Ure, të flasë shmirë tje, ne kemi shokë. Pse ti bash nervoz kur pes për Liriton Tupi? Po si po e fut kotë, prandaj. Jo, se ju keni dorë në shtukin e tij. Po le. Po këtë nxori e presidenti për jashtë. Ky u ka fut prapë. Ço do të thotë? Mos e ndron mohabetin. Tregon ku është Liriton Tupi ose e thira polici. Po më do të thosh ku është Liriton Tupi? Ha, kontratën ta tregoj. Po ti ta tregoj. Ha, ti e shoh se do të shes në shkrim. Oj, çalarobut. Do të mund të dërgoj një ekip shqiptar kaq larg në Ligën e Kampioneve. Por kjo mundësi është zvogëluar dukshëm, me që siç kemi marrë vesh, Liriton Tupi është zhdukur pas konferencës për shtyp. Mediat thonë se ka probleme me të dashurën. Skuadrat janë gati për të zbritur në fushën e lojës. Atmosfera në stadium është shumë e ndezur. Është era e parë që këto dy skuadra vijnë përballë njëra tjetrës. E po goza tresh ditë. Në mesin e fushës ka topi në kontrol, ka pasuar tek Qerimi. Qerimi më pas nuk di me këtë luaj dhe detyrohet të kthehet prapa tek Ndriçimi, i cili ka gabuar e pabesueshme, ka dorëzuar topin te kundërshtari. Janë tre lojtarë përballë portierit ton dhe gol! Skuadra Qerimi nga ana e luajtit ton e pabesueshme. Qikmon kam qe kurios me pas qekën tonë për çanta. Po s'kanë kur gjo që kanë me posta. Vëtëm roba dhe fotografi i femë në shtekuriqka. Po hajde. Tone hale në pas këtë prish. Jecet, jecet më rëjtë kësa porta shpilu. E pash dhe mirë që e bën, mendova se nuk do t'a bënin. Po normal që do bëjnë golëve, se i tha shumë, jam presidenti, mora vesh, mora. E... Foj. Po, dhe gjo. Mas ditë, t'akojme t'i këto majo të hotelit nga. Në regu, hajde vetë. Ami, mirë, se mos arrosh pjesën time të legve. Pe legët e ke mëndjen. Të më shakur lakë. Shikon deshin aty të tali si shtuet. Ore, mos e vrim mëndjen e 300 minuta të luajt në rezultatit të tali si që lam. Mora vesh, mora. Hai, ikbë qef tani, hai. Pse
pse më rëmë kiri lirë, që më dhëtë më bërë... Asi gjoj, lale, qëtë, lale, qëtë... Por pse më qëtë, lale, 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 A po më vende se qa që budodhe në jem, që shke e vraj femë në temë lindëra? Ej, une, kontrolej vetën, nuk jam manjak, zgjidhi dur, po dhamë se po du me lujt në deshe edhe du me fitu në deshe. Ej, a në ka dorish po, a po më nëndë që su në përbalojë në ndonën bezare? Jo, është më mirë të rishte pak tu. Po pse me letën e tu? Më mirë për gjithë një. Po si është më mirë, lema, lema që ashtë që ujë se ti që për ujë. Lema, lirë, hajtë a shes. Mo më zishtë, Këqyre, posh, zotin këqyre, ka shni 10.000 lek për skuadrën kundërshtarë. Kush është, ma? Kujtë janë ato robët? Janë trajneri, ma. U është farë pisi, aje, ka shni pastore. E nga borë për hanë se kush për ekipit të atë, do të që e patriotu. E, po që është mërburi e trajneri e ekipit të burë, që është po ja qëtë kundërshtarës? E me mi, po hanë. Të shi, e qik driti se... Po të shofesh e shumë, ka nëmë 5.000 lek, s'pa të skullështari ka E, që shumë angur s'kemi pikë besimet e vetë, ja? Se edhe unë ja kom qitë 3.000 lek asaj skuadrës tjetër. Policia, policia Sami, çka policia? Sufatuj. Policia më spaq, është që kuptoj me lutja. Shërgoj, fëçaj. Shërgoj, çu shërë. Çuat. Çuat. O. O, çka? O, çka? Orada, nuk të prilin se dalin legët, ha? Ndryshim planesh, në duhet fitoria. Si fitoria? Që shkjo, pse? 98% e baseve jam vënd për fitoren e kundërshtarve. Duket se asnjë pirë shqiptari nuk ka vënd bas për ne. Mos më thuaj, po që aktare që nuk ka zënë bes as vetës tyre? Është dashur të vënd bas për fitoren tonë. Ure, po, s'kemi kota një është vërë. Tërë merë hapat shpejt të sigurona fitoren, se për ndryshe falimentova. Po, unë qa fitoren për mes? Nëse siguron fitoren, unë fitoj mjaftueshëm për ta dyfishuar fitimin tënd. E po, që e pun të kryem, da, more dhe s'more, asë në marë pas të kryimit. Gabimet e një pasnjëshme të mbrojtjes zonë, është me të vërtet për të çuditur se si nuk reagon trajneri nga zoni për të ndëruar dy mbrojtësat e qendrës, të cilët duket se nuk kanë luajtur kur futboll. Kur rezultati është 1-0 për ekipin kundërshtar, loja e ekipit tonë ka qenë për të ardhur keq. Siç i thot populli, loja se po kanë dobi tuaj. Pse? Shpreh shumë rrezikshëm ona. Si i rrezikshëm të kanë bler në të spatë, na vush gola, ço. Jesh të ngjallu shmenë rreth me brat, lindën. Uf, imbrele nome dhe të zdoqo të duhet. Shumë më bezushëm këtë veprimi mbrojtësit. Ka kapur topin me dorë pas një arsye brenda zonës së repsisë. Qyqtari ndërkohë ka akorduar 11 metrësh për kundërshtarët. Duket se këtu do të kputen të gjitha shpresat tona për një rezultat të favorshëm. E ka kapur topin mes fushori i kundërshtarëve. Ai ka marrë përsipër për të gjuajtur këtë penalti. Nuk ka humbur asnjë penalti në 5 vitet e fundit. Të shohim. Mes fushori niset, gjuan dhe jashtë. Ne pamë më shumë të gjuajtur jashtë. Ne do të kemi shpresë për ne për të gjuajtur këtë ndeshje. Se duhet ta kapim të rezultatin. Hajde të dikojmë pozitivisht tek lojtarët e skuadrës tonë për ta rrezuar këtë rezultat. Pulsi shumë i madh, shohim çfarë do të ndodhë në minutat e vijnë. Kjo ishte edhe momenti më i mirë për të kthyer në çdo tupi. Vetëm ai bakt. Mes bakt. Unë di kush e ka kënaqur Napolin në tupin. Çe jam argën. Ka din ti. Çe. Çe. Ti mund të nxjerrësit. Çe. Çe. U shpak se çonë. Ktu është keq kuptim, unë nuk jam kriminali. Unë i njoh ata që ka kënaqur Napolin në tupin, apo merrni vesh. Ata nuk është atë. Ka pa kamera atë. Apo se ka të dis. Çe. Ha. Hajdi shka me noj. Dobar. Me po me kontrolu krejt qdo që mund të ekipit, a beson krejt kanë lujt për ekipin tjetër, bastor.
Që, po përqim, si nuk kena i qik besin ke vetja joni. Një detë vogër, shojti. Ata morim që tonë dhe vetë, dhe të mi për një qëndë mi, shef. Jo. Si ola, shef. Jo, jo. Ti që për tim, ti të në zjerë, si. Ti më shëllë. Ego, hec, hec. Zoti Liridon! Zoti President? E qëtë Liridon lë? Po tjera, qëtë pësirë, shdo këtë kërë! Në yri si këshu si më qëtës këtë? Mirë, mere në Liridon i fudër në fush, ma hini muak të qëtë pësirë, mora vesh mora! Shorë, shorë, zërë në gjëmë dë njëja, vëllë gërë! Zoti President? A do t'i fjallë? Folë! Si, e mirë? Më mirë se t'u jam, dilë ku do t'tërë, shpejt! Unë jam gazetar. Ose unë jam prezidenti, do fjallë është njave jo! Unë e ti rastin, dy futbolist tuaj e kanë kinabur Liridonin. Si mërë e kanë matë pete Liridonin e ta, pëse qajrë, da e futbolist? Qa punë e kështë ti? Gazetar. Që sot e t'udhi si më gazetari, di qa punë e të bështi? More vesh mora. Shërë! Ah, bravo, që t'i riur kur do? Ushor! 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 Ha, t'a zëmë, ba? Bullë gërë! Bullë gërë! Bullë gërë! Ha, shkullë! Ka mbetur dhe vetëm 50 minuta lojë, dhe si që duket lojtarët tanë as nuk janë të mërzitur për rezultatin dhe as nuk janë të interesuar të ndryshojnë diçka. Por çfarë po mëshojnë sytë, anës fushës po bëhet gati, Liridon Tupi, i cili duket se do të futet në fushën e lojës, si që duket ka dëgjuar lutjet tona. Ardhja Liridon Tupit ka elektrizuar shumë dhe publikun, a i do të zëvëndsoj qërimin që pothuajse nuk e ka prekur topin as njëherë gjatë ndeshjes. Topi shkon me njëherë tek Liridon Tupi, i cili kalon 3 lojtarë duke u sposuar në kraun e majtë, është futur në zonën e rrepsis, i ka 2 kundështarë për balë dhe ja marin topin, por a i rikëthejet për sëri, vrapon pas topi dhe rimeratë. Liridon Tupi niset për nësull, i afrohet zonës e rrepsis, gjuan dhe shtyl, topi për sëri rikëthejet tek Tupi, por a i e hum për sëri, nga trojët si tishte një 5 vjeqar, por është ngritur sërish në këmë. Duket shumë luftarak Liridon Tupi në këtë ndeshje. E rimer topi në mesin e fushës dhe furishëm nisë drejt portës kundërshtare. Kalon një lojtar, kalon dhe një të dytë, i reziston dhe një ndryrje nga prapa, ka dribluar dhe mbrojtjen e tretë, futet në zonën e rrepsis, gjuan, por portieri ka pritur duke çuar topi në goditë e këndit. Tek flamuri këndit ka shkuar Hasi, i cili do të krosoj drejt zonës. Ka ardhur harkimi i tij në qendër, është një rrëmujë vërtet, topi mbetet në mesin e zonës. Liridon Tupi ndërkohë ka shënuar jet. Ka shënuar gol. Ka shënuar Liridon Tupi. I barazuar rezultatin. Tani kemi më shumë shpresa të shfrytëzojmë këto minuta që kanë mbetur për ta fituar të ndeshje. Liridon Tupi është i përlotur, dëgjues të nderuar. Ai po vrapon nëpër fushë si hutuar. Ka dalë ndërkohë nga rrethimi i fushës. I afrohet dy policëve, por çfarë po mëshojnë sytë? Ai rëmbeu policit pistoletën dhe doli nga stadiumi, zonja dhe zotëri. Unë në 40 vjetë përvojë në transmitimet radiofonike nuk kam parë kur një gjë të tillë. Kur kanë mbetur dhe 5 minuta nga përfundimi i ndeshjes, të gjithë janë të stepur. Eshte portonet e stadium, zonja dhe zotëri. Ne kishim dëgjuar për problemet e timet të dashur, por nuk mendonim që kjo histori rosë do të ndikonte deri këtu sa i të linte fushën e blerë. Ndeshjen më të rëndësishme të sezonit, vi një kohë që rëndësia e ti në fush është e pamohushme. Si që e bëjt, rezultati ishte i paraport. Ne u munduam me gjithë shmirtin e gjakun që kemi, por nuk arritëm, ndoshta që
Për të parë, një ekip shqiptar të rrgojmë në nivellet larta si që është Champions League. Fati nuk e deshti. Me gjithë se ne munduam. Munduam? Shumë munduam. Por prap, një me një. Po, lale, nëjse, nuk më vëtu lale, sërë zeshë e këtimit. Gjithë se si, ne mom që ishte për të bo, lale, neshin e këtimit do japim maksimumin, do ja mëllim apsirat kundërshtarit, ajsa asë gjysmën e fushës me lale s'ka për ta kalu, a vajere? Edhe po që nevoja, ne do t'japim edhe shpirtin për ndeshën e ardhshme, dhe po ju deklaroj këtu gjithë sa qeni, Shqipëria, mbajni mend të, Shqipëria ka për të pasur vendin e saj në Ligën e Kampioneve. Kaq. Bravo! Bravo! Ne ka që mbyllim konferencën për shtypë. Faleminderit. Urime edhe juve. Shpirin të i matë. Sa i thonë të gjithat i në vejë. Kus ka rivur, ma? Që i lupë të dora i shala. Si shmo përqenë mua. Të lagur edhe të rivur. Jam i burgasur. Unë jam i burgasur. Po që këtë i matër se. Letë fillaj show. YMCA, we gonna see go. YMCA, we gonna see go. YMCA, one time. Mon, c'est fait.